Oh,
ose të ndy tabela pune, ku është njëma me të herë, që njëma për gjoma standart që në patë. Në tomë që dhe? Sot për Kosovën, për shoqërinë kosovare, është një ditë e veçantë. Bëhet lansimi i projektit M-Teknologji prej më të mirave, më cilësoreve, jo vetëm në Kosovë, në rajon dhe me gjërë. Prandaj një njohjen më të lartë, i nderuar Zoti Pacolli, për këtë projekt dhe ky investim e shembujt të tillë që mund të vinë të ardhme, tregojnë se Kosova e re, shteti jonë i ri, ka krijuar kushte për afarizëm, për biznes, për prodhim, ka krijuar kushte për krijimin e mira vendeve të punës siç keni bërë ju, për rritjen e mirëqenies sociale të qytetarëve. Pra, ky shembull, ky projekt e shembulli Kosovës moderne, Kosovës evropiane, Kosovës euroatlantike, gjithashtu ndihem te për mirë që institucionet e Republikës së Kosovës kanë krijuar kushtet dhe lehtësimet e nevojshme edhe për këtë projekt e do të krijojnë edhe për të ardhmen. Ju siguroj që sot ne bashkë jemi dëshmitar veprës më të madhe prodhuese pa të njëve shqytori në vendin tonë, edhe jo vetëm kasë. Nuk është vetëm vepra ma e madhe, po është edhe teknologjia ma e mëram, pra gjenerata e mëram e teknologjisë për të prodhue dy editare, fasad, edhe çdo produkt tjetër të qetit. Si që dini, jemi mbledhur këtu sot për të festuar hapjen e fabrikës tonë të re për përpunimin e gjamit. Jemi mirënjohës për të gjithë ata që kanë qenë me ne çdo hap të rrugës dhe kanë kontribuar që kjo ditë më në fund të vi. Sot festojmë edhe 10 vjetorin e themelimit të M-Teknologjisë, pjesë e MBTX Group, kompanie e cila ka të punësuar mbi 15.000 punëtorë dhe kjo ditë shënon kulminacionin e një ideje që fillon rreth 10 vite më parë. Rruga deri këtu ka qenë e gjatë dhe e mundimshme. Këtë mesëmiri e din i madhi Paci Begjet dhe vëllezërit e mi bashkëpunëtorët tonë të ngushtë, si dhe gjenerata më e re e cila po mundohet të vazhdojë rrugën e trasuar me përkushtim dhe dinitet. Ne jemi shumë të kënaqur që M-Teknologji është e njohur në nivelin kombëtar dhe atë ndërkombëtar për punën dhe cilësinë e prodhimeve të saj dhe pa këtë fabrikë që shihni sot këtu.